day. According to the latest news, calling records are being broken in Albania. It seems people are talking on their mobile phones more than ever. Now we're going live to Tirana. Jane, tell us, what is happening in Albania? Hello, Mike. Here in Tirana, people are breaking calling records by Eagle Mobile's New Year campaign. How could this happen? Here's the answer. Me Eagle Mobile, këtë vit të ri do të thyeni rekorde në bisedat tuaja. Me një mesazh në 55200. Për një javë, flisni pa kufi me të gjithë abonentët Eagle. Si edhe 20 minuta falas kundrejt gjithë operatorëve kombëtar. Gëzuar vitin e ri Shqipëri. Eagle Mobile.